حدث مثل هذه الأمراض زمن الصحابة رضي الله عليهم. Kësillaj smundjesh kanë ndodhë edhe në kohën e sahabëve. Madha sanam? Çfarë kanë vepruar? Radhu bil qada' al qadar. Kanë qenë të kënaqur me saktimin e Allahut. Ma taharrak iman wahid minhum, yani dha'f 'indahu al iman sana'a hadhihi al ashya' li nasna'ha wa nasma'ha fi hadhihi al ayyam. Asnjëri prej tyre, edhe pse kanë ndodhur kësaj epidemi, nuk ju ka lëkund besimin me marrë kaq tragjike çështje. Akhadhu bil asbab, na'am. Po shkoj se ti ka marr, është e vërtetë. Lakin ma hadath minhum hadha ar-ru'b, hadha al-khawf. Kan marr shkoj se mirë, po kët panik nuk ka ndodhur te këta. Hadha al-i'timad 'ala ad-dunya. Kjo është për shkak se ne jemi mbështet në këtë botë, në këtë dynjë. Wallahu a'lam. Allahu a'lam.